Tirana ka bërë bashkë 150 arkitektë ndërkombëtarë në festivalin e parë të arkitekturës që mbahet në vendin tonë, i pagëzuar me emrin Bukë e Zemër, simbol i mikpritjes shqiptare. Arkitektë nga Europa, Azia, Amerika Veriore dhe Jugore, të cilët punojnë në Shqipëri, kanë sjellë me vete dhe të ftuarit e tyre për të ndarë eksperiencat dhe perspektivën mbi zhvillimin e kryeqytetit. I pranishëm ishte edhe kryeministri Edi Rama, i cili Shqipërinë dhe kryesisht Tiranën e konsideron një vatër të risisë arkitekturore. Merrnin pjesë në këtë aktivitet edhe kryetarët e bashkive në qarkun e Vlorës. Shqipëria, tha kryeministri Edi Rama, po intrigon gjithnjë e më shumë si një vend në zhvillim, arkitektë nga e gjithë bota vijnë këtu. Pra, ja ku jemi këtu, me një ushtri të fuqishme arkitektësh në një rrekje për të pushtuar të ardhmen, që kanë ndalur për një moment për të lindur, për t'i dhënë jetë një festivali, që përveç vizionit edhe motos, ka edhe misionin, që përmes bukës e zemrës të formësoj një destinacion, një takim me të ardhmen këtu në Shqipëri. Po, ka arkitekt, është për arkitektët e njohur, por jo vetëm për ta, jo vetëm për siguritë e tyre, arritjet apo trofet e tyre, por ka të bëjë edhe me ato që i trazojnë, i shqetësojnë, i zemrojnë, i provokojnë edhe i frymëzojnë ata. Ideja është të ndajmë një hapësirë, si të ishte një pikëpyetje, të reflektojmë për dyshimet që mbartim, shpresat që ushqejmë dhe ëndrrat që mendojmë se ja vlen të ndiqen. Ka diçka që është trazuese, por po kështu edhe që ngre pikëpyetje. Fjala e përbashkët duket tashmë sikur është e pakapshme, duket sikur individualizmi kuron disa dhoma ekologjike. Dhe ndërkohë, ajo çfarë është e përbashkët po na rrëshket gishtash, jo domosdoshmërisht nga dashakeqësia, por përmes shkatërrimit, përmes lodhjes e harresës. Kemi harruar si të dëgjojmë, si të mos bijem dakord pa krijuar ndasi, si të ndërtojmë pa dominuar, si të ndajmë pa dyshuar. Pjesë e këtij aktiviteti ishin dhe dy nga emrat më të njohur të kësaj fushe, si arkitekti amerikan Steven Hall, si dhe Alvaro Riza, arkitekti i njohur portugez.